Gaza jeta Gjermane stërnë, i ka kushtuar një shkrem fëmijeve të pasur të Shqipërisë. Të telet reklamojnë pasurit e tyre në Instagram. Gazetarët Gjerman kanë ardhur në Tiranë dhe kanë takuar nga afër fëmijët më të pasur në Shqipëri. Mos harroni të bëni subscribe channelin Shqipfa që të informoni me fakt interesante Shqip dhe me lajme nga bota. Makina luksi, helikopter, Rolex e shishe me shampajnë. Kush janë fëmijët e pasur të Shqipëris? Që qudetën edhe mediat gjermane. Makinat e fundit, çanta me para, jetë luksi, në oborrët e tyre të shtëpis. Kjo është jeta fëmijëve të pasur në Shqipëri, për të cilët gazeta gjermane Stern ka publikuar një shkrim. Kush janë këta njerëz? Që mendojnë se është bukur të djekësh 50 euro, kush janë këta fëmijë me Rolex në dorë? Indrit Murati, 27 vjeç, me mjekër, me tatu dhe pantolona të shkurta. Ai është pjesë e grupit të fëmijëve të pasur në Shqipëri, si dhe menaxhon disa këngëtar hip-hopi. Indrit Murati ka ndërtuar një nga portalet më të mëdha në Shqipëri, Shqipëria ime. A i shkrenar për vendin e ti, sepse e ka barat të qaj është sot, në gjoksin e ti, Shqiponia me kokë të dëpesht për hop krat, si në flamurin e Shqipëris. Shumica shqiptarve të pasur dhe gjeneratës ime, kanë trashëguar parat nga familjet e tyre, sot a i me keqardje, për unë vetë të ndërtova për andorin time, dola në rrug dhe hufuta në përklape. A i dhe mështë të ti shpenzojnë 3.000 dherë në 4.000 euro kur dalim për një mbrëmje. Dhe ne e pam vetë këtë gjë. Pas Indritit, ne takuam Aldon, Aldo Bonin, mënyra ti e tesës, 3 makina, 5 shtëpi dhe udhëtime mes Greqisë dhe Shqipërisë. 31 vjeçari ka një mbretëri, ku jeton me pishina dhe ku në njërën anë luajnë fëmijët e në anën tjetër zona VIP. A i thëtë se është biznesmen, se ka 10 radhëshane dhe qindra të punësuar. Ai nuk dëshiron të radhitet pranë fëmijëve të politikanëve të korruptuar, të cilët gjithashtu janë të shumtë. Motrat Hoxha, Lori dhe Sara janë dy nga trashëgimtarët e top medias. Pa ndjekjes së babait të tyre, Dritan Hoxhës, ato kanë ndjekur rrugën e tij, duke u marrë me mbarvajtjen e bizneseve. Lori dhe Sara dallohen për udhëtimet e tyre të shumta. Veshjet firmato dhe jetën luksoze që bajnë. A është Lindi Dedja, 22 vjeqar, rrimë me shokët e ti në bulevardë në ri, një nga rrugët më të mira të Tiranës. Fener të më dhe ndryshojnë djemë dhe makinat e tyre. Ata pintu han dhe pi energjike. Pia Golden Eagle i përket babaj të ti, për disa vite ai do tjetë shefi i kompanis me të cilën pëpunan. Makina sigurisht, Mercedes është krenaria dhe gëzimi i Lindit. Ai e pikturoi atë me ngjyrë kuqe, me grim të artë, kështu që shkëlqen kur kalon me të nëpër Tiranë. Martini është djali i saj Mirmanes, një nga biznesmenët më të fuqishëm në Shqipëri, por edhe më të rinj. Familja e tij menaxhon një numër të madh biznesesh dhe aksionesh, ndonse pak flet për jetën e tij private. Dje tashmë që sa Mirmane, biznesmeni shpallë njeri më i pasur në Shqipëri është babaj 4 fëmijëve, ndër më të njohurit është Martini. Familja ti menaxhon dhe posedon një numër të madh biznesesh dhe aksionesh, që justifikon edhe jetën e bukur që djalosh i ri dhe zë vendin e parë, si fëmija më i pasur shqiptar në gjithë botën. Ky fëmijë, si fëmija më i pasur në Shqipëri, me siguri do ta çudeste edhe miliarderin më të madh në botë.